kryeqyteti i luftës. Kështu është konsideruar për një kohë të gjatë gjatë regjimit komunist qyteti i Çorobodës, mes tuneleve të shumtë, godinave të nëndeshme e zyrave sekrete, investimeve marramëndse për kohën, të cilat do të përdoreshin vetëm në rast se Shqipëria do sulmoi ushtarakisht në mënyrë të papritur. Kanë kaluar 20 vjet që nga rënja e regjimit komunist, por pak ose as pak dihet nga kjo histori tjetër, nga kjo fytyrë e fshehur nën themelet e kësaj zone. Por cila është historia e harruar përmes së cilës mund të ngrihet ndoshta arrjeti muzeal më i vërtetë e kuptim plot i epokës së diktaturës komuniste? Kohës kur jeta, vdekja, fjala e lirë e burgu kishin thuajse të njëjtën vlerë. Pas prishjes së marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik në vitin 61, Enver Hoxha vendosi fortifikimin e vendit. Për shkak të pozicionit gjeografik dhe relievit malor, Skrapari u vendos të kthehej në kryeqytetin e vendit në rast lufte. Në më pak se një vit e gjithë zona u rrethua nga një zinxhir fortifikimesh dhe objektesh strategjike, mes të cilave njëri kishte rëndësinë më të madhe. Ai u vendos rreth 20 kilometra nga qyteti i Çorobodës, mes vargmalit Tomor, Ramije, Zaloshnje. Këtu do të pozicionoheshin, pra këtu do të qëndronin të gjithë udhëheqësit më të lartë partisë komuniste të kohës, edhe vetëm Enver Hoxha, në njërin nga këto apartamente, të cilat kishin komoditetet maksimale për kohën, pavarësisht se sot janë në këtë gjendje, duke mos treguar në fakt atë imazh që kanë patur atë kohë. I gjithë tuneli nën tokë ku ishin vendosur apartamentet e udhëheqësve është rreth 1000 metra katror. Muret anësore janë të përbërë nga një shtresë dy fish betoni dhe një tjetër prej hekuri, duke bërë të mundur që këto vend strehime ku do të qëndronte udhëheqja e lartë komuniste të përballonin goditjet atomike dhe ato kimike. Vilat e nëndeshme të tilla konsideroheshin, ku do të qëndronin Enver Hoxha, Hysni Kapo, Petri Dume e Beqir Balluku, kanë një hapësirë të bollshme me një sistem 3+1, por veç tyre ka edhe dhoma të tjera të ndara. Vetëm në këtë zonë të grabitur e rigrabitur shumë herë pas rënjes së komunizmit, gjenden më shumë se 8 hyrje tunelesh, të cilët ishin të ndarë. Tek disa do të qëndron të udheqja, tek të tjerët ushtarë oficerë që kishin për detyrë. Hapeshin vetëm e kodet të veçanta. Disa qindra metra më tej nga tuneli i Thesarit, i cili është larguar prej këtej në vitin 93, ndodhet godina e cila do të shërbente si arkiva qendrore e shtetit dhe e Komitetit Qendror të Partisë së Punës. Ai ruhej nga Garda e Republikës dhe kishte një kapacitet të madh arkivimi nën parametra të lartë teknike dhe sigurie. Skraparu ngritën atë periudhë dhe tunelet në Dëvri, të cilat lidhnin këtë zonë me Tomorricën. Sot, pjesë e një reparti ushtarak. Gjatë luftës ato do të shërbenin si seli pune për shtabin e përgjithshëm, por edhe për batalionin e sigurimit të ushtrisë popullore. Ndërkohë tunelet e tjera, ato të Pirogoshit që shtrihen në një sipërfaqe prej rreth 20 hektarësh, do të ishin furnizuesit e ushtrisë me armatim. Sipas prologaritjeve me sasinë e municioneve që ndodheshin brenda tyre, Shqipëria mund të luftonte për 6 muaj rresht pa pushim ditë e natë. Aeroporto.